Tricks and first March. Dhe i jaku jemi këtu me të parin Mars dhe jaku kemi fillu me vlog tricks për St. Patrick's dhe Spring. Kështu që si vjet do t'i bëjmë edhe disa dekoracione interesant, i kemi bëjmë edhe për St. Patrick's, si përshini, i kemi bëjmë edhe për Spring, kështu që do t'bëjmë diçka pastaj do t'fillu me për Easter, e kështu të me dhe të shohim se si do ta dekorojmë dhe çka do të bëjmë, çka kemi bë, dhe si do të kalojmë edhe këtë marsh kështu në këtë vlog tricks për St. Patrick's, të cilët unë e kam bë plan ta bëj deri me 24, kur është edhe një e diele, përpara të dieles së fundit, kështu që dhe shkojmë edhe shohim se si bëjmë. Të shohim se çka do të kemi sot ditën, do të bëjmë diçka dekoracion për Easter, do fillojmë edhe kështu me radhë. Kuj kemi një Mars, 1 March, dhe ja ku po fillojmë tani edhe për St. Patrick's Vlog, ose Vlog Tricks me një. Ja ku i kemi vendosën sot edhe këtu kalendarin March për 2019, dhe ja ku i kemi këtu disa Mother's Day, pasta e kemi Santa Matilda, Regina Dagen, pasta e kemi St. Patrick's Day, St. Giuseppe Day, Spring, e kështu të më radhe, kemi disa gjona këtu, kështu që tani vetëm kemi fillu për St. Patrick's sot today, edhe kështu të bukur mirë. Unë e tua që të regaj edhe motin sasht të një dit e bukur edhe mirë sot, të cilin është dita e parë first March, edhe shiko se sa bukur është. Ja ku jemi tani këtu edhe unë e kom barë një pem, kështu të mura edhe po du me rëgullu tani pakës diqka për Easter edhe të shohim se si do t'ja bëjmë, kështu që të shohim si do t'a regullojmë, tani i kemi për St. Patrick's njëherë këtu dhe dhe t'ju tregojmë edhe Spring St. Patrick's Home Tour dekor, kështu që të shohim se si do t'ja bëjmë. Atëherë po i kem poshtu një vetë në shtëpi, tani do të shkojmë, masaj të t'ju tregojmë që t'ashti si do t'a regullojmë atos pakës e mas një ditve tjera njësë ose mas njësë, ju tregojmë si po e regullojmë edhe krejtë si do t'a regullojmë. Unë e ku marrë këtu një list dhe cilën e ku bu për Vlog Tricks për St. Patrick's, se si që t'ja bëjmë vlogo, qka do t'ja bëjmë këtë vlogo. Kështu që jaku është spodbodi për Vlog Tricks dita e parë, day one, edhe kjo është këtu Hello March, do më thonë today e kemi Hello March, tomorrow kemi St. Patrick's Month, pas në next tomorrow Sunday Vlog 6, do më thonë 6, pas taj kemi springtime me të 4-tin, edhe me të 5-tin nëse mund të regulojmë, ashtu si do të regulojmë, e kemi St. Patrick's Day Home Tour 2019. Me 6 dhe me 7 nuk kom bas një këse diqka ndë një titull, përshka këse nuk mu kujtoj ke, atër i plotsojmë vetë në këtu. Me të 8-tin është Mother's Day, dhe më thënë, me të 9-tin s'ka, edhe me të 10-tin është Sunday Vlog 7, mas ne e kemi këtu me të 15-tin Day Before St. Patrick's Eve, mas ne e kemi St. Patrick's Eve, Happy St. Patrick's Day, Day After St. Patrick's Day, edhe kemi St. Joseph Day, e kemi The Day Before the Spring Day, mas ne e kemi Welcome Spring, The Second Day of Spring, The Third Day of Spring, dhe Sunday Vlog 8,
edhe pastaj edhe përfundojmë, do të thotë 24 ditë e kemi vlog tricks për St. Patrick's edhe kështu, si dhe e kemi pastaj Sunday vlog 31st March edhe e përfundojmë me jo 24, 25 ditë për Mars, të cilën do të bëjmë video, vetëm njëra është jashtë vlog tricks-it edhe kështu që të shohim si do t'ja bëjmë. Tani për ju kallëzoj si po do me rregulluat mbredhin me egë. Po du me regullu për Easter dhe shiko se sa bukur kështu vetëm diçka kom ndërtu diçka po pastaj ndrojmë përsëri shiko se sa bukur deri ka e madhe si tree e madhe këtu dhe e bukur tavan shiko e kom vendos në këtë vazhë edhe tani po du me ja vendos këpusht qitu me këqyrë se si po rrinë qito dhe mi a vendosën për me zbukuru pakës edhe me shpase si po rrinë këtu qika se sa bukur kështut okej qështut Shiko bukur shumë mirë, fantastike dhe tani vetëm e rregullojmë tani me disa dekoracione, disa ek të cilët i kemi me bani kështut from Italy kom edhe të tjera të cilët du mi marë atje duke e kom edhe këtu që kjo edhe kjo këtu Kështë që këto të talisë po du mi vendos dikon ma bukër ku duke ndikon Shiko edhe që të mune me vendosën Një Shiko se sa bukër edhe kje këto Edhe fantastike Kështë që 1, 2, 3, 4, 5 Që kështë edhe një 6 Kje kështët Pas taj të shohem qështët qëko se sa bukur po duket dhe më thë 1, 2, 3 4, 5, 6, 7 në tukët i kam 1, 2, 3, 4, 5 të vogla po ato njëherës për gjuj që që i kemi marën disa këtu nga këtu që që tu është dikun duhet me qenën dikun këtu qëko është edhe kje bukur shumë e mirë të cilën Përëm Italië ku marë edhe këto të tjera të shka dhe kjo pëmbe për me vendosën në tësa gjonat të tjera të një të cilët edhe kjo këto kemi veja të edhe kemi pendlat në tëmë të cilët do t'i vendosim kështë të shumë Shkua Shiko edhe qitoa e kom bli një ditë para disa dite edhe shiko është gjam, është gloss, pa është skelet jashe mund të abërdurim tani edhe për Halloween kështë që shiko sësa bukur sa e mirë po mund të avendusim edhe një egg këtu për mi dhe të bëhet fantastike kështë që shiko sësa bukur është në këti këtë po duket ma mirë me këto po këtë gjam e nuk po duket bukur shumë Jako jemi këtu edhe jako kemi përfundu edhe ditën e sot e ditën e parë për saj përket vlog tricks edhe kjo është hera e parë që në bëjmë vlog tricks në March edhe të shohim si do të na shkoj edhe kjo dit si do të na shkoj edhe kjo vlogo kështu të cilë me kemi parashikuta bojmë 24 dit
Cred că te șoim să si tot iet ne este tot trecut și ca să concrui acum cât pri din cât tree per Easter, po vete cum vendo să mă cândi, edhe acum ci disa ve per min. Cred că acum duhet mi bo disa pendle mi avendos, kësaj rrodhe Sweden tradition for decoration for Easter ekstot mira. Gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like dhe bëni subscribe për të parë të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alex TV. Kjo është pra edhe për sa i përket sot, edhe shihemi nesër tomorrow me 2, edhe të shohim nesër çfarë do të kemi. E pak çto do të rregoj gjithë ditën gati do të jemi në fakultet, kështu që se di se si do t'ja bëjmë edhe për vlog ose është e shtune, po kam fakultet gjithë ditën. Kështu që tong shihemi tomorrow.